Shikues të dashur të tribunës, miq të dashur të emisionit tonë. Mirë se po takohemi. Mysafirin të cilën e kam të ftuar në studio është fëmia i 4 në familje nga 11 prej tyre. Shumë herët me një dashuri të madhe për rilindasit. Ai ka marrë pjesë në shumë procese të rëndësishme për ndërtimin e këtij vendi, për ndërtimin e historisë së këtij vendi. Kënaqësi ta kem në studio sonte zotri Jakup Krasniqi. Zotri Jakup, mirë mbrëma, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë mbrëma dhe mirë se u gjetë. Po e nisim kështu. A keni ndonjë histori në lidhje me LEMzën? Jo vetëm që kemi ndëgjuar që kur të përmend një njeri i dashur, merr LEMzA. Të dëzë LEMzA. Ose ndoshta edhe kur keni qenë më i ri, kush ka shku në mend mas pari? Ndoshta zonja Sevdia. Po tash varet, kur jam qenë shumë i ri, njeriu prindet i ka në mend mas pari. Në anë parë. E pastaj me kalimin e kohës, do thotë sigurisht që edhe bashkëshortën, shoqen e jetës, sigurisht që e kujton ndoshta më shpesh. Zot Jakup, ju keni qenë një familje e madhe, përmenda keni qenë 11 fëmijë. Ju keni qenë fëmiu i 4 në familje. Çfarë fëmiu keni qenë? Na fol pak për këtë pjesë. Po vështirë është njëri të flet për fëmirin, po ajo që ka krejt mëj me thënë, unë kam qenë fëmiu i 4, të thotë edhe i babës edhe i nënës. Ndoshta jo atë shumë nëna, po baba, në fëmijët nuk është marrë shumë me fëmijët e parë, sigurisht këtu ka ndikuar edhe mosha. Dhe kur kam lindur, ka qenë një moshë më të madhe se sa kur ka lindur vllavi i madh dhe 2 motra që kanë qenë para meje. Dhe ndoshta me mu ka filluar si tham ma kushton një vëmendje më të veçantë. Do të thotë një dashuri më të veçantë. Se do të dhe mosha është shpjeg e prindit, edhe pastaj edhe ai sigurisht e ka një atësin më shumë se sa kur ka qenë i ri. Dhe kjo ka qenë, do thotë, kjo përgdhelje, mund ta them, e fëmijët nga baba, po edhe nona, po sidomos nga baba, që gati çdo punë që e bënte, u merrte edhe mu me vete, edhe pse isha goxha i vogël, fëmijë 4-5 vjet. Do të ndoshta edhe më i ri, por në moshën 4-5 vjeçare gati e moj mend që edhe dujt e grunit kur i banim atëherë u merrte me vete dhe e moj mend që pastaj ka pas ra pishman se dili fort kam qenë në smut për një kohë. Do theke, unë kam fajt që e ka marrë dili, e ka pëngu. Po kështu e kanë pas një vëmendje, do thotë baba në një dashuri të veçantë, do thotë gjithnjëherë kam lidhë se është bërë më i pjekur dhe ka pas nevojë që dashurinë atërore ta tregoj më shumë. Ndërsa nënën e moj mend edhe në atë moshë, por edhe më vonë, ka pasur një kujdes për mu edhe një dashuri ndoshta të veçantë, se shpesh herë më thoshte, unë me ty nuk kam problem. Keni qenë një urtë, ndoshta kjo? Jo, nuk kam problem për shkak të ushqimeve. Se unë kur s'kam ditë me thonë, këtë ushqim akona, këtë s'ma akona. S'ke refuzu? Nuk kam refuzu dhe nuk kam kërkuar diçka të veçantë. Nuk e qenë djalë me naze. Edhe këtu e të dua edhe për ta që nuk ma refuzon dhe s'ma kërkon diçka të veçantë. Këtu i moj men mirë nga miria. Por edhe në vesh mbathje, kam qenë pak ma i privilegjuar se fëmijë tjerë, se thamë ne i kem pas në gjithsej
kem qenë një mëtë fmi, do të thotë 8 vllazën e 3 motra. Kështu që kështu ka qenë ajo familja e jonë. Megjithatë ka qenë një familje që është marrë shumë me punën. Baba im ka pas mundësi të jetë për shembull të ishte pas luftës dytë botërore, të ishte mësues, se kishte 4 vite të kryera të shkollës të ish Jugosllavisë. Po ndoshta kanë qenë 2 momente ose 2 arsye pse nuk ka dëshiruar. Ne dim se gjithnjëherë pas luftës së dytë botërore, gjithë shqiptarët në Kosovë kanë menduar se ky pushtet nuk do të ketë jetë gjatë dhe do të vjen një pushtet tjetër. Do të thotë shqiptarët gjithnjë kanë ndruar shërimin e tyre, nuk kanë pajtuar me pushtetin e huaj që ishte vendosur në Kosovë, prandaj nuk ka tentuar. Ndoshta është edhe një arsye tjetër, se babës tim, vllajën e nënës, Kadri Beben, e patë ndënuar atë në vitin 45 me vdekje. Pastaj dajt e mi ishin edhe ata të pëndjekur nga regjimi i kohës. Do të kishte, unë shpeshherë kur e mendoj pse ai ka pas mundësi të bëhej mësues dhe mos metej të merrej me punët e bujqësisë, e kam lidh me këtë që ndoshta këto 2 faktorë kanë qenë ata që nuk e kanë bërë të jetë interesim për të qenë në shërbim, sa ata sigur kanë menduar që po i shërbejnë atij pushtetit të huaj. Kështu unë ma vonë kur e kam menduar. Por e di edhe një çështje që mendoj ja vlen ta tham për babën. 2 çështje i kam 2 gjëra i kam mësuar nga prindi. Në fillim nga prindi im kam mësuar për eposin Krasniqi. Ai baba nuk ka qenë këngëtar, por ka ditë shumë këngë të Mujit dhe të Halilit. Edhe këngë të tjera. Jo, ai recitonte dhe unë i mësoja. Do të thotë, ndoshta këtu ka lind ajo dashuria ime për historinë, më vonë që të merrem me historinë. Dhe një çështje tjetër, e di në shkollën fillore vitin e 2 të shkollës fillore nuk qëndroja mirë me matematikën. Dhe e di që baba i dente mirë 4 veprimet aritmetikore dhe mund me thënë që bazën e parë që mos të kam kur probleme në arsimin tim, as fillor, as mesëm, në lëndën e matematikës, i kam nga babaj. I cili, ishte 4 vjet të arsimit fillor të kohës së Jugosllavisë, dhe nga i këtu i kam mësuar këtë mënyrë të veçantë, po thënë. I përmendet edhe dajët. Atë kujtohen ato lojrat e fëmijërisë, se gjithë e kanë kështu një farë kujtimi kur shkojnë te dajt, edhe e kanë një farë lirie realisht për me lujt. Kujtohet kjo pjesë? Të dajat më kujtohen shumë çka, po mbi të gjitha më kujtohet dhe kam të gjallë figurën e gjyshit tim, e babës nënës. Ai ka qenë një burr i mequr në atë kohë. Ka pas shumë djem, edhe ai ka pas djem, dikun 6 djem i ka pas, dhe ata kanë punuar. Kurse ky ton jetën më tepër nuk ka punuar, por ka qenë njeri që ka shëtit, ka lëviz në përrodat e kohës, ka pas një mençuri të veçantë dhe ka qenë shumë i thjeshtë. Unë isha i vogël për kur shkoja te daja, ai kur nuk na priste ulur. Ka pas do të thotë një respekt edhe ndaj neve, edhe për më të voglin. Por realisht nga ai moj shumë kujtime të mira, edhe për një fakt që ka qenë për njerëzve të ditur, edhe pse i parsimuar, ka qenë për njerëzve që njeriut ja ka thënë edhe të mirën edhe të keqen ballë për ballë. Dhe një gjë që e kam pas dëgjuar nga ai dhe e kam
kujtuar gjithë, thoshte një shprehje. Njeriu e ka vështirë të flet para njerëzve nëse i sheh ata me një respekt madh. Por për të fol njeriu para njerëzve, duhet ata që ka përballë të duken të vegjël. Një praktikë e mirë kjo. Do thotë se përndryshe vështirësia për të komunikuar është e madhe. Dhe vërtet ai ka pas një art të komunikimit, edhe jo vetëm që ka pas artin e komunikimit dhe e ka njoft mirë filozofinë popullore, por vërtet njerëzit kanë pas vështirë të flasin para tij. Do thotë jo pse kanë treguar, por pse kanë pasur respekt për mënyrën se si ai ka komunikuar me njerëzit. Një qasje të mirë me të gjithë realisht. Po me motrat e vëllezërit, zotni Krasniqi? Me vllahun e madh, ndoshta fillimisht kam pas më pak, se kem pas një diferencë bukur të madhe. Dhe qysh moshë të re, për shkak se familjes, ai ka dalë në gurbet. Do të thotë, ka dalë në gurbet dhe gati ton jeta e tij ka shkuar në gurbet. Fillimisht në Jugosllavi, do të thotë në anë ndryshme, në replikat ndryshme të Jugosllavisë, pastaj nga vitet 70 në Zvicër dhe ka përfunduar në Zvicër. Tani është kthyer dhe jeton në Prishtinë. Kështu që nuk kam shumë kujtime të moshës tre për shkak të këtij raportit, por me vëllezër të tjerë dhe motra të tjerë kam pas raporte të mira, por du me thënë ndoshta edhe dashuria dhe respekti që kishin prindët për mua ka pas ndikuar që edhe të vëllezërit dhe të motrat të kemi ta kenë të njëjtën për ju. Unë motrën e madhe që më ka vdek në vitin në 74, ajo ka qenë, unë isha atëherë nxënës në shkollën normale, isha student, por e mbaj mend që edhe kur isha si nxënës në shkollës normale, edhe unë shkoja në shtëpi 2 herë në 2 javë një herë. Rrallë shkoja javë për javë, pasi baneja në Prishtinë, dhe shkoja çdo në të shumtën çdo 2 të javë. Dhe ajo edhe pse ishte martuar, vinte çdo herë, pasi nëna nuk e kisha mirë me shëndet, dhe ajo vinte mi përgatiste gjitha robet për një javë ose për 2 javë. Edhe ushqimet ndërsa që të kanë mungu gjatë asaj kohe. Edhe diçka për ushqimit. Dhe ka qenë një motër që në fakt tek une ka luajtur rolin e nanës. Kur jemi tek familjarët, atëherë do ta ndjekim insertin e parë bashkë. Kemi jetu në një familje, që thuhet o barë pagardh. Kemi dalë të njëri tjetër në kohën kur një trup gjykus që ishte emnuar atëherë ma shumë gjykim politik që quhet, i merë generalet, përveç tjerash e pyet për shtetësinë. Jakupi nuk e deklaron shtetësinë si u dështe tjetë e deklaru me Jugoslav, por i thot direkt, jam shqiptar, nuk jam Jugoslav. Kryetari i gjykatës e përsërit prap kërkesën, prap e përsërit ata. Edhe ajo ishte një shkas që Jakupit i shtohet edhe një vit burg. Pasi u kthyi pej burgut Jakupi, në vërtet organizoi një mbledhje në një fshat Drenisës në mënyrë ilegale. Por hetohet ende pa u përfundu krejt rani ditës. Dhe policia të hershme serbe e torturojnë shumë në stacion policor, dhe pasi vjen të shtëpia nuk mund të mi mbath pusët nga tortura dhe kësaj trajtimet që e banë atë. Një ditë kur udhtonin bashkë me një shok për Drenas në Vllogos, për shlarg dhe po sheh atë policin që e kishte torturuar të kryqi ku kthen rruga për Vllogos. Dhe po thot çaj polic, nëse më sheh, mund pësoni ju edhe une.
Kur shkum afër, ai ishte në nonën e tij ul në vetur dhe e pa, nalë kerrin dhe i thot profesor serbisht, i thot del pe kerrit. Dol Jakupi, qetë. Më zëri kretë që ki në gjepa, e nëzorë një letër njeftim, dhe ja drejtaj. Thot, kretë që ki në gjepa, gjithë një serbisht, prap i tregon të letër njeftimin, pa folës një fjallë. Po e pytash pytjen tjetër, profesor, a do të majsh më mbledhje, a do të organizosh sërish mbledhje, nuk ban të zohes. Edhe njëre pyti, heq. Dikur tha, profesor, hen kërë tha, e maj prap mbledhje. Nëse dënë dhe nëse mundesh me qëndru, mbaj prap mbledhje. Na kontrolun edhe neve në kërë me atë shokën dhe pasi hinë në kërë, po i thamë, Jakup, se s'fola as një fjallë, pëse u kësite ashtë të burë? Po, shka me folë, tha. Mi thonë, s'du me mbajt mbledhje, thot, pse po ranë, më kish rahë. Mi thonë, ka me mbajt, tha, s'ta pas ka lënë heq, që apet më kish rej, tha, kështu s'bona zonë heq edhe përshku më letë. Fati kër është liru në qërshor të natë nishës. Që për fatë nuk e kam taku këtu në Negros, se unë kam qenë punë në Glogos, atër Glogos të Trenas, edhe atje kër u shku mu lejmru në stacionin policor, e kam pa dhe kam bërtit sa komujt Jakup, dhe jemi përqafu, jemi për malë, jemi... E kam organizu për hirë tina shpet e shpet, se për që njerës shumë këtu, një aheng të vogël, po për që din për aq pak ku, nuk me të kush pa arë me po e me përshëndet, se me morën le shumë shpet në atë restoran që është Jakup Krasniqi. Unë dua t'ja përkujtoj Jakupit një thenje të një plaku të mërë shumë drenicës të herë Berishës, që ka thonë 3 sene e bojnë burrin burë. E para është me hinë luft e mos më tut, e dyta me ra në burg edhe mos mi trahtu shokt, edhe treta me qenë burë sa ti është pushtet, po edhe me qëndru burë pasi të dash për i pushtetit. Këto i kitë sprovu me Jakup të dëshirej jetë gjatë të lumëtën, pletë suksese. Për vllazëve të tyre tjerëve, mas me jashtë ja 10 vjetë e Kosovë. Na këto kemi mbajtë që të ishim në cukur plomin. Unë nashtë në atë kohë. Unë këto për të kam fjallë vjestë mira. Ako i sjellë shumë. Kam su shumë fort edhe në atë kohë kërë hajnë shkollë. A për menë për të mirë. Po kërë koha për më registru kemi pas probleme në atë kohë. Se se përnëshin. Që atë kemi pasi e këma shumë të për të e kemi registruar. E pëse se pranëshën? Po atëra konserë më registru. Thmi i gjallë, thmi i urth, thmi i ndëgjushëm, o zërë me gjithë, se kene edhe 6 vllazën tjerë kemë. Po sukur kësë nuk është asja. E ka dasht edhe fshatën, e ka dasht edhe punën, e ka dasht edhe shkollën. Gjare që është kom një të ashtonë, se si më kontë, kër e ka në bërgë. A shkua në dukun atje në Kroacia ka. A ne ka pasuar mas rënte se ish për punë të vizitës ish kesë largë me shku. Që ata mu ka dhimë mas shumë të atërë. Se ja tjetë kur a hinë borgë është ka jenë bonë. Sa ka kësajtë, kur e qurë në largë, a ka pak mas za për neve. A ja dhimë të mama a ka për neve për ta. E rasti ma e si ishtë në është që ma ka bazon i setër. Po unë nuk mujta me kuptu mirë me ta. Unë mi aqu një letërën jashtë me qitë. Unë një letërën e mora, e nëzira për setrës. Pa më kishë pason mërë setrën, e qajva aty në atja, ata e këqyrin edhe shtinat me aksyje përgjegjen. E që aty më ka pason mas keqe se s'ka mund me akry obligimin që shdohet. Masarina hinin të tjetër rrugë. E unë kërë marë për zvisa të rrada, kom parë në vetë premten. Edhe zdet, kër a dalë për burgi, se nuk e njashën a petratë. E i pa ta thonën që që u bëtha se tonë dullen, a dhe të të në zvisa, sa qëre,
Sa me pas dorshta me ik, ishta ik të dhe të nishën. Po s'kom dorshta me ik. Tha edhe sëtë, për zgjodhe tha Kosovën së shaj. Qysh do këtë është kur e shaj që kam ri shumë politike? Vallaj, është shumë i votur. Bash i rritet kur e shaj. Jakup i ure veç net e jetë gjatë hernes edhe i 100 tjera lumëta dhe t'i ka. Vllai juaj Dauti dhe kushuriri juaj Qamili. Po, me Qamili kam qenë një gjenerat, do të thotë, kem pas pak do muj diferencë, po gati një viti. Dhe do të thotë, këtë arsimin fillore kemi kryer së bashku në 4 klasët e para në fshat. Tash është do të thotë klasa 9 në fshat, para ata ishin vetëm 4 klasë. Kurse vazhdimin dhe në klasën e 8 nga klasa 5 në fshatin Arllat aty. Nuk e kemi lartë, dikun 3 kilometra. Kem pasur, po kem qenë gjithë një klasë. Udhtoni çdo ditë 3 kilometra? Po mendoj çdo ditë kem udhëtuar, do thotë dikun rreth 3 kilometra. Mundet pak ma pak, po çato dikun rreth 3 kilometra, po kam. Atëherë rrugët nuk ishin të mira, po kemi qenë bashkë. Tani unë pa ta ardhur se nuk e di, isha edhe vetë i dashuruar për qenë mësues. Në shkollën normale. Edhe unë unë kam pushuar një vetë, do thotë pasi e kam kryer shkollën fillore. Ky ka pushuar 2 vite. Tani pas 2 vite pa të filluar edhe gjimnazin në Drenas, në Gllovas. Kështu që edhe ky e ka kryer gjimnazin, pastaj fakultetin juridik, unë kam vazhduar shkollën e mësuesisë, pastaj pas shkollës normale kam vazhduar studimin në histori. Dhe tani na ka ndarë rruga jetësore, por fëminia dhe rinia e kemi pasur të përbashkët. Siç tha edhe Qamili, ne kemi jetuar në trojet të afërta, si tha dhe pagar, do të thotë. Kemi lëvizur njëri tjetrin në bën pa ndonjë pengesë, edhe kështu ishim të afërt, edhe me gjak. E kemi mbajt tha si plumbin. I ke pas disa privilegje në familje. Po, unë tha, do të thotë, ato që tha edhe vllai, po merita që familja ime ta ketë një standard të mirë për kohën, i ka vllai. Sidomos pas shkurjes në Zvicër, vllai i madh, vllai i madh Dauti ka qenë shtylla kryesore e familjes dhe na ka ndihmuar shumë. Në fakt, thash mu më kanë edhe në burg, do të thotë kam qenë një bare edhe në shkollim edhe në burg, por gjithë familja realisht ka pas një gjendje materiale të mirë, pastaj gati gjithë vllazërit tjerë kanë kryer s'pako arsimin e mesëm, por do të thotë edhe arsimin e lartë. Vllai i tretë me radhë ka qenë profesor i fizikës, pastaj vllai tjetër imi ka qenë mësues gjatë kësaj kohës, një vllai tjetër imi ka qenë edhe me shkollën e lartë në Jakup, vllazë të tjerë kanë pas shkollat e mesme, një vllai im edhe sot e kësaj dite jeton në Zvicër. Kështu që ekonomikisht si familje ne gjatë gjithë kohës kem qëndruar mirë. Si e morët nofkën bac? Kush u la? E kam vështirë ta them se kush ma la, por këtë ma kanë lënë gjatë luftës, gjatë vitit 98-99. Kam pas 2 nofka, por kjo është ma e qëndrueshme dhe ka zgjatë. Pse bac? Zgjatë edhe sa. Isha më i vjetër në mesin e atyre që ishin në luftë. Në moshë isha pak më i vjetër se të tjerët, dhe nga respekti që kishin se
bacë në familje tonë, I thojnë më të madhe. Më të madhe. Nga ky respekt, isha më i madhe në mesin e njerëzve që ne atër ishëm në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe në atë isha më i vjetri unë. Do thotë kjo ka lindë ashtu, por ka pas raste kur më kanë qytë edhe mësues, se unë kam pas nxënës edhe në luftë. Dhe kjo, nga ata njerëz që kisha dhënë si mësues, mësim edhe mësues i shkollës edhe i luftës. Mësues, do thotë më kanë pasur, më kanë thirrë edhe mësues. Por më e përhapura që tani ka vazhduar gjatë gjithë këtyre viteve. Nga vitin 98 dhe deri më sot, gjithë thrasin. Shumica njerëzve më thojnë bacë. Dikush rradhu më thëtë profesor, dikush tjetër më thëtë kryetar, por pjesa dërmuese e njerëzve edhe sot e kësaj dite, dhe përbohen më tepër 20 vite po, që kanë metë, më thojnë bacë. Më thojnë bacë, jo të ata që janë më tri se unë, por shpesh herë më thojnë bacë edhe ata që janë më vjetër se unë. Bërë me undi mirë kjo tje, kur të thrasin kështu? E ke fitu tash një fare hatije, ndoshta në të Dje mirë. Të kujtua kjo historia me policin që tregoj Dauti, vllau, e ke rujtë gjithmonë një farë qetësie. Kushëriri e tha, Qamili, po shika, në ato vitet 90-91, kur kam dalë nga burgi dhe 98-ën, realisht unë kam punuar në Drenas. Kam punuar si profesor, kam punuar në Këshillin e Financave, që e thoj shumë atëherë, kam punuar në Këshillin e Arsimit dhe lëvizjet nga Drenasi në fshatin tim që duhet kalonim në për Komoran kanë qenë të përditshme. Shpesha. Dhe vërtet kanë do ndaljet shpeshta, bile një herë më patë të thënë, njëni thamë, të thamë duket për ditë, për vjen kësajde. Po unë jam vend temi dhe që të rrugë s'kam, që dhe kam era për ditë, dhe që pa të sjellë krytaj. Po kishte raste kur vërtet kishin maltretime, edhe jo vetëm mu, po edhe qytetare tjerë nxjerrin edhe nga autobusi. Dhe kërkonin dokumentet, kërkonin gjitha. Qëllimi ishte që me atë agresivitetin e tyre, me atë metodat e tyre të dhunës, qëllimi ishte me largu njerë nga Kosovë. Dhe unë këtë e disha shumë mirë. E tha edhe vërtet ajo që e tha vllau ka qenë, edhe jo vetëm vllau, po dhe shumë njerëz tjerë më kanë thënë. Se unë kam pas fatin disa herë jam në stacionin e policisë në Drenas, gjatë vite pas burgut. Dhe shumë njerëz më kanë thënë, po shumë janë dalë, djelë edhe ti, mos u maltreta. Pse keni qenë kaq i lidhur me Kosovën? Kur e keni pas mundësinë të shkoni? Po, unë gjithë mësimet i kam marrë që një dashurit veçantë kam pas për Lindasit. Dhe kam qenë bindur se drejta e kumit tonë për qenë lirë është e pamohueshme. Dhe ikjen kurse kam pas një zgjidhje. Do thotë, kurse kam dashur të iki nga vështirësitë. Se kam qenë bindur që vetëm të qëndruarit në vend dhe jo në ikje është e drejta e vendit tim dhe drejta e kombit tim. Dhe këtu kam qenë këmbgullis që në asnjë mënyrë në mos ta lëshoja vendin. E di që edhe në atë kohë ka pas njerë që edhe sot më vjen keq, që kanë pas qef që t'ikin nga Kosova. Dhe i kishin pas thënë një shefit të sigurimit të atëhershëm. Dikush, që ja kisha zohu dhe me siguri. Pse nuk po i bëni një presion me na hjek qafe? Thëtë, s'kem që ka me bo veç me mytë. Njerëz nga tanët, që s'kan dashur të shohin? Në fakt, nga tanët, po edhe shqiptarë ishte edhe ai që e kanë kërkuar. Dhe ju thëtë që s'kemi që ka i bojmë të tërsen. Pse na bëhen pengesë zakonisht njerëz të suksesshëm, të cilët e duan dhe ja dojnë të mirën atë vetë? Realisht, shiko,
në çdo popull ka njerëz që janë pak më të ligjë, ka njerëz smyrëzi dhe nuk është lehtë me shpjeguar edhe mënyra se si trajtohen shumë ngjarje të rëndësishme të kombit tonë edhe sot. Kështu që ndoshta duhet një analizë edhe sociologjike, edhe psikologjike, edhe psikiatrike, mandej edhe ndoshta gjenetike për të parë pse njerëzit tonë dinë mos ta kuptojnë drejtë sakrificën e njerëzve për vendin e tyre. Po konsideroj që edukata e njerëzve qoftë edhe në familje, po në mënyrë të veçantë edhe gjatë shkollimit të njerëzve ndikon shumë në formimin e personalitetit, se për çka përcaktohet. Unë kuptoj se edhe në aspektin e hulumtimeve që janë bërë në shkencë, tregohet që dikun rreth 3-5% e njerëzve janë të gatshëm për ta bërë atë sakrificën sublimin, nuk janë më shumë. Por janë ta njerëz, 1% të vogël, që megjithatë ju prind procese dhe i sjellin procese. Shumë procese. Zotni Jakup, do ta ndjekim së bashku edhe insertin tjetër për ta vazhdu bisedën tutje. Unë mbaj mend Jakupin shok mik të zgjuar, lexonte shumë, mësonte shumë dhe ishte shok i shumë i ngushtë dhe nga ajo kohë më nga lidhë një miqësi e cila vazhdimisht vinte duke u thelluar. Jakupi me vizionin që kishte, me integritetin që kishte në atë kohë, po them periudha 15-18 vjeçare që më vonë do të faktohej me ilegalen e tij, me burgun e tij, me qëndrimin e tij stoik. Është një nga të burgosurit që ka përjetuar, si them, ka përjetuar dramat më të rënda edhe nuk është tunduar pas gjithë asaj dhunit. Jakupi ka dëshmuar me burgun, më vonë ka dëshmuar edhe me inkuadrimin e tij pas burgut në lëvizjet demokratike që ndodhen dhe natyrisht eskalimi apo kalimi i tij në një formë tjetër, sepse ishin harxhuar tashmë të gjitha ato, si them, lufta paqësore ose qëndrimi paqësor, nuk jep të rezultate, filloi sikur puna e ujit që bien në knet edhe krijohet mëqali, edhe natyrisht kontributi i tij jashtëzakonshëm në formimin e UÇK-s, në luftën legjendare ta them të UÇK-s. Filloi në vitin 2006 një bashkëpunim në shtëpinë botuese Buzuku dhe ai bashkëpunim ngadalshëm solli rezultate, solli 13 libra të botuar deri sot. Vitin e kaluar 50 vjetori i takimit parë me brezën, me gjeneratin tonë të Normales, dhe në takimin që e organizuar diku nga fundi shtatorit të vitit kaluar, për fat keq Jakupi nuk mundi të marrë pjesë sepse ishte fushata zgjedhore, kishte detyrimin ndaj Partisë Nisma Socialdemokrate. Mënyra se si e ka përjetuar dhe se si është zhvilluar gjithë ato bisedime, Jakupi ka çfarë na thotë, ndoshta ai në bisedë me ju në studio do t'i zbërthej ato, nuk më takon mua, sepse ne kemi diskutuar shumë gjëra, çfarë fakt e mundon atë t'i thotë në një libër për konferencën e LEMzës, edhe shpresoj që do ta rrobullaksoj këtë, sepse Jakupi nuk heq dorë nga diçka që premton. Është punëtor i madh, që është e rëndësishme. Flasësh për Jakup Krasniqin është edhe lehtë edhe vështirë. Është lehtë sepse ke shumë për të thënë. Po vështirë
me siklet është të qëmtosh, të zgjedhësh atë që duhet thënë në një kohë të shkurtër. Jakup Krasniqin e njoh herët, ka 40 e më shumë vjetë. Dhe kam njohur në kushte të veçanta, të vëmëtarisë së fshehtë. Jemi njohur pa u njohur. Jemi njohur në fillim pa i ditë emrat njëri tjetrit dhe veç mas në ato vitet 70 ishim në përpjekje për të konsoliduar organizatën e fshehtë advetare në cilën militonim bashkarisht dhe në këtë kuadër kishim vendosur të bëjmë një komitet ekzekutiv, ishte kryesisht me të rinj. Jakup Krasniqi atëri i diplomuar, arsimtar, ishte më i moshuar i prej tyre. Po rezatonte natyrë shumë përveç shpjekurisë që i përkiste dhe duke pas më shumë vite, edhe një veçanti edhe në qasin e tij shumë të qetë. Ajo që ka mbetur në kujtesë atyre viteve, ata ishin më të ri dhe disa prej tyre ishin student, po që kishin qenë ndonjë prej tyre nxënës ose nxënës potencial të tyre. Dhe në një rast në pauzat e mbledhjeve, Jakupi që kishte me vete një sako të shtrejtë, të mirë, cilësori, kishin sjellë vëllezërit nga jashtë, atje i punonin dhe ishin të angazhuar po ashtu atje. Por në mesin e këtyre të rinjve kishte edhe të tillë që ishin me gjendje të hollë ekonomike, sociale, dhe duke qenë të ri, Jakupi e shikonte njërin prej tyre, i bëri përshtypje që s'ishte veshur mirë, dhe në pauzë duke bërë përpjekje që të mos e shinim ne të tjerët, po i thot pa provoje këtë sako pak. Dhe ai refuzoi pak, po dikur e mori edhe bëj se mos e bëj me sa, po baje, është e jotja. Po ishte një moment që u dha edhe nga faktori ndërkombëtar për të bërë ekipin e unitetit dhe për të hyrë edhe në betejën diplomatike, ta them sakt, ndoshta në një fazë më të avancuar të betejës diplomatike, e cila kishte edhe ajo një parahistori. Jakup Krasniqi ishte nga ata më të merituarit që do të mund t'i bashkonte edhe jo vetëm subjekte të ndryshme politike, orientime të ndryshme, gjeneratat, po edhe në atë kohë edhe alternativen shërimtare, të ushtrisë shërimtare dhe të skemës politike në Kosovë paka shumë të ndarë, paka shumë të konfrontuar, por që për fat kishte ruajtur njësinë e veprimit. Kishin bërë bashkarisht këshillin e emergjencës, me të cilin përkrahej lufta e ushtrisë shërimtare dhe kishim organizuar aktivitete në përkrahje të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ishte bërë një marrëveshje që të bashkim bashkë të gjitha subjektet. Unë atëherë isha në lëvizjen e bashkuar demokratike, ishte lidhja demokratike e Kosovës, ushtria shërimtare e Kosovës dhe ne mendonim të përfshinim edhe lëvizjen studentore që atëherë po ashtu i kishte dhënë një stimul të jashtëzakonshëm zgjidhjes çështjes së Kosovës, që shpesh injorohet dhe gabohet kur injorohet. Dhe ishte marrëveshja që të shkonim bashkarisht gjithë, ishte tamam konsensus, por me kush që asnjëri të mos vendonte vetë, asnjëra palë. Jakup Krasniqi, megjithatë, gjitha ato që i dinte, ishte dakorduar, po i shikonte me një sportivitet të jashtëzakonshëm. Për to më rëndësi ishte kauza e Kosovës, avancimi i çështjes saj, dhe mund të them që gjatë konferencës, para dhe pasaj, ai dhe të tjerë, natyrisht, dua ta veçoj vetëm Jakup Krasniqi, po me çështje fjala për të, e dëshmonte në sytë e mi edhe një herë se vërtet kishte tiparat jashtëzakonshme, kishte përgatitjen e duhur, qetësinë e duhur, guximin e duhur dhe gatishmërinë për të marrë përgjegjësi në momente historike. Është ende i ri Jakup Krasniqi për ta pensionuar siç duan disa. Nuk i duhet Jakup Krasniqit se e di këtë do të më thoshte, po i duhet Jakup Krasniqi Kosovës dhe gjithë kombit. Dy bashkëpunëtorë tuaj shumë të mirë, zotni Hidayet Hyseni dhe Abdullah Zeneli. Po, dhe po fillojmë nga i pari Abdullah. Unë me Abdullahin kam qenë një gjenerat në shkollën e mesme në Prishtinë, në normalin e atëhershme. Dhe ka qenë për nxënësve
Abdullaj ka qenë për nxënës më të mirë klasës. Unë kam qenë ndoshta pas Abdullajit me disa shok tjerë, po ka qenë nxënësi më i gjuar, ishte nga Prishtina dhe realisht kem pas raporte të mira, po jeta i ndon njerëzit. Abdullaj pastaj ka vazhduar sidomos si botus Buzukut në kohën jo të lehtë dhe tani do të thotë kemi raporte të mira, do të thotë kemi pas gjithherë raporte të mira, edhe në vitet 90-ta, edhe pas edhe në vitet 2000-tat edhe sot. Unë e falenderoj se realisht kanë ndihmuar shumë në botimin e librave, pasi ka një, do të thotë është përcaktuar për këtë çështje dhe është një punëtor i zellshëm, ka për qëllim për hapjen e librit, por edhe për sjelljen në botim të veprave më të mira të letërsisë botërore dhe këtë po e bën vërtet me përkushtim, jo lehtë në kohën tonë, për shkak se në përgjithësi shoqëria jonë shqiptare, kultura sa duke ish kushtuar pak rëndësi, edhe librit, edhe për hapjes së librit. Dhe në këtë drejtim vërtet vendi ynë dhe njerëzit që marrin përgjithësi, qoftë për arsimin, qoftë për kulturën, duhet t'i njohin vështirësitë që ka arsimi, duhet t'i njohin vështirësitë që i ka kultura, edhe sidomos duhet t'i njohin vështirësitë që i ka libri dhe përhapja e librit. Dhe nuk është lehtë sot të jesh një botues në këto rrethona që vërtet përkujdesi e atyre që duhet të ishte në nivel më të madh të vërtet jetë në shërbim. Po shpresoj që viteve në vazhdim qasja e institucioneve të shtetit ndaj kulturës, ndaj librit dhe ndaj arsimit të ketë ngritjen e duhur dhe përkushtimin dhe meritën e duhur për t'ia dhënë librit dhe kulturës në përgjithësi. Kurse për hidajetin, do të thotë, me hidajetin në ka lidhur vëmtaria e fshehtë, ose ilegale, siç i thonim ne, edhe pse ndoshta në mosh pak më të re, hyda ka qenë, mund të them, mësues në ilegale, edhe pse edhe unë edhe hyda e kem pas një matë moshuar në drejtimin me Met Hajrizi, do të thotë ka qenë udhëheqësi ynë i ilegales, një mësues në gjitha pikpamjet, mësues për nxënësit, por edhe një mësues dhe një udhëheqës edhe në ilegale, dhe ka mësuar shumë, edhe Mehmeti ka qenë më vjetë pak se unë, hyda pak më i ri se unë, por kanë qenë drejtues të mirë të organizatës të cilës i kam takuar dhe ka qenë njëra nga organizatat që me jetë gjatësi më të madhe në angazhimin dhe organizimin politik. Kështu që merit madhe në jetë gjatësinë e kësaj organizatës që fillimisht ka qenë grup revolucionare, ma bon organizatë marksiste-leniniste, kanë pasur Hidajeti dhe Mehmeti dhe Hidajeti, cilët kanë pas një përgjegjësi të veçantë në organizimin dhe në mbrojtjen e organizatës. Kështu që shumë çka kam mësuar nga puna e tyre, nga vendosmëria e tyre dhe nga kultura dhe vendosmëria që kanë pasur në përhapjen e ideve, si të tham, liridashse. Realisht qëllimi ynë ishte çlirimi i Kosovës, ishte liria, por në gjitha organizatat e fshehta qëllim kryesor kanë pas çlirimin dhe bashkimin
qëllimin e bashkimin e shqiptarëve. Ani pse sa herë këto organizata kanë dalë në legalitet, do të thotë jashtë atij organizimit legal, ilegali i kanë ngushtuar kërkesat. Dhe kërkesa qendrore pastaj bëj Republika e Kosovës. Kështu që mund të thënë që edhe pse organizatat ilegale në programet e tyre kishin shlirimin dhe bashkimin e troje të poshturat e Shqipërisë, kur vend të çështja e daljes në publikun e gjerë, ngushtohej pak dhe bëj kërkesa për Republikën e Kosovës, Republikë që e kemi sot. Zotni Krasniqi, lista e bashkëpunëtorëve familjarëve të cilët i kemi intervistuar është e gjatë, të gjithë nuk kanë hezituar as pak të flasin për ju, kështu që do të vazhdojmë edhe me insertin tjetër. Mirë, faleminderit. Faleminderit, ta ndoshta edhe pak e i dhënë kuptimin më të mirë edhe emisioni. Me Jakup Krasniqin jam njohur shumë herët, është mik i mirë i imi, pavarësisht pse tash nuk jemi një parti, misia në ka mbetë, dhe me të shifemi misisht edhe në këtë kohë. Por herë të parë, me Jakup Krasniqin jam pa në shtëpinë time, kur ka ardhur me vizitu që jam dalë prej burgut, edhe ai kishte pas dalë në vitin 90, dhe erdhi me disa shok, me Idajt Hysienin e disa të tjerë, dhe përshtypja parë që më kalon ka qenë se është shumë i rëndë. Jo komunikues më duk, foli pak, një përshëndetje kështu, po edhe një dëshirim i suksesit e tjera në jetë, po jo më shumë. Dhe më vonë jemi po për herë prej asaj kohe, për herë dytë jemi po tek kur kam dalë prej burgut dytë, që ai faktikisht kishte marrë pjesë në luftë, ose më kisha rënë në burg, kështu që nuk në ka rënë deri atëherë me po. Po ne formum Partinë e Prosperitetit Demokratik në atë kohë, në vitin 99, në 8 orë dikun. Dhe mbledhja e parë që u mbajt pas formimit, domethënë. Atëherë ishte ai u zgjodha sekretari i përgjithshëm, unë u zgjodha sekretar organizativ, dhe të tjerë në rregull, kryesia. Po atëherë më duk edhe më e rëndë. Më e rëndë më duk për shkak se mbledhja e parë që ishte në shenjë revolte e ishte mbledhjen. Shumë çka diskutoja rrept edhe nuk u bajtu me disa çështje, edhe dul në shenjë proteste, sa unë thash, bashkë e pyeta njerën, më duket Ramadan Hadi, më thash, a kthehet ky, a s'kthehet mu? Jo, po thash se u revoltu, thash kështu se jo, nuk është bashkë që po mendoj. Pastaj ne në punën që banim, ai si sekretari përgjithshëm, unë sekretar organizativ, na ka lidhur shumë çka në punë, dhe kemi qenë bashkëpunëtorë të ngushtë. Po shumë shpejt mu demantua ajo bindja em që është tepër e rëndë, jo komunikues, i vrasht e tjera. Unë me Jakupin kam punu gjatë, një dekadë, kemi qenë bashkë. S'ka deg të Partisë Demokratike që nuk e kemi vizitu, që s'kem punu me te, edhe me gjithë strukturën e partisë, po e ka dëshmu që është në njeri shumë komunikues, shumë punëtor, i përkushtuar në punën që është, dhe për adhetare tjera, natyrisht që në gjithë e dim edhe nuk diskutohet për këtë çështje. Kështu që puna, domethënë me punë, na ka lidhur domethënë deri në miqësi që edhe sot e mbojmë. Për fajnaj pyetje se mesazh çka do të kishte dashur me drejtu, që kthehesh ka kamera? Po unë nuk kam ndonjë pyetje, po kam kështu një opinion timin. Me Jakupin kem punu gjatë tash jemi me një parti, po besoj thellësisht që kur është fjala për çështje të mëdha të kombit, kur është çështja për atë dheun, sigurisht që do të jemi bashkë pavarësisht ku jemi.
me zotin Jakup është e hershme në viteve 90, diku 93 kem qenë me një fshat atje, në Vuçak, edhe ata shokët aty tregonin letrat që i ka shkru nga burgu. Qëndrimin edhe guximin, vendosmërin në burg. Tani mu më kara ma vonë takomi drejt për drejt, pjesa angazhimeve, politike që kem pas, por jo një kontakt të afërt. Ajo njoje ka qenë nga largësia që një përfturim për një njeri kontribut dhënës për lirin e vendit. Njoja ime personale është mas i kam dalë nga burgu në 2002. Në vizit, po dhe tani angazhimi politik si subjekt i përbashkët. Mos pajtimet janë njerëzore. Shok të regojnë që edhe ne të regon të edhe ka njëherë dhe neve në ato kur pinim qaj, do thanje do jeftë interesante. Vile një ka pas tonë të që të në ndrenista për me një malën e grusta qonit të afërmit rrinë ma gjatë. Edhe kur të vjen gratë të shpia, jo vinë, dhe më thënë në të kuptimin si kur vjen të daja, dhe më në vinë me malë. Dhe një nga ato thënit për mua që ka qenë, ka lënë për shtypje të njëri intelektual të moralshëm. Edhe e kam vlerësu pozitivisht dhe vlerësoj. Qëndrimi tina dhe sot nuk e kom pajtu lëvizjen politike të krijimit, se kom pas qef të shoh një intelektual kombëtar. Unë bazë të Jakup pyetje nuk kam që i bëj, po një nga kërkesat është t'jesh kombëtar, pa parti. Jemi njoftur në rrethana tepër të rënda burgu, dhe pastaj kemi bërë jetë burgun në 22 muaj, po thonë një dhomë burgu, dhe aty kemi njohur mirë njëri tjetrin, kush jemi, sa peshojmë, dhe unë për këtë periudhë kam vlerësimin më të lartë të mundshëm për te, për qëndresën, për burnin, për qartësinë, edhe shpjegimore në raport me shokët që ishin më të ri, dhe raportet tona kanë qenë shumë miqësore, tepër harmonike, dhe kjo gjë ka vazhdu edhe pas burgut, gjatë kohë. Ishim një kohë bashkë edhe në lidhje demokratike të Kosovës, atë kohë kur ishte kjo lidhje demokratike si formë lëvizje. Dhe pastaj kur erdhi një kohë tjetër kur u harxhuan gjitha mjetet për të realizuar qëllimin tonë lirinë me mjete paqësore atëherë, edhe Jakupi dhe unë ndrum koha lëvizje dhe pozicioni dhe natyrisht që u kyqëm në Ushtrinë Qendrore të Kosovës. Edhe gjatë luftës pothuajse mi ndas një herë. Kemi shkuar edhe në konferencën e mbojës bashkë. Pjesën e parë kemi udhëtuar me aeroplan, kemi fluturuar me aeroplan nga aeroporti i Prishtinës, jem kthy përsëri në aeroportin e Prishtinës, ndërsa herën e dytë kur dash të kthehemi nga pjesa e dytë e konferencës nga Parisi, kur veç që bombardimet ishin prag të fillimit, ishte domosdoshmë për ta lënë dikën në Tiranë për të komunikuar me ndërkombëtarët dhe jo me qef e lam Jakupin që të komunikoj me ndërkombëtarët, ndërsa unë, Hashimi dhe Agim Qeku kalum kufirin dhe hym përsëri në këtë pjesë. Jakup Krasniqi thënë të drejtën është një aset i veçantë kombëtar që nuk besoj që dim ta vlerësojmë për këtë kohën tonë. Dhe është keq që vlerësojmë më pastaj kur mbase nuk e kemi në mesin tonë, sepse ai njeriu është njeriu që me guxim nuk mund t'i dalësh para. Duhet ta masësh veten a mund t'i shkosh prapa. Me intelekt është i veçantë sepse në çdo prekël që e prek si thuhet ai shkrep dhe jep mendimin e vet, po jep mendimin e kthjellët të vetit. Kjo për mua është diçka që gjithmonë ka begatu
unë i kam nejt afër dhe i kam nejt mrapa, si thuhet. Ishte një 4-5 ditë para se unë dilja nga burgu dhe ishte përgatitur një farë atentati i llojit vet para se dal nga burgu. Unë nuk e mora vesh. Kishin marrë vesh shokët dhe ishte aty një njeri që ishte i fuqishëm fizikisht, edhe pse sisha keq as unë, por që të gjatë stërvitjeve që bënim gjatë kohës së pushimit sa kishim, ai të bëj veprimin që mbase kishte pasyrin për ta bërë. Dhe Jakupi merr vesh dhe i shkon komandantit burgut në zyrë dhe i thotë, nëse diçka i ndodh Ramës para se dal nga burgu, nuk kem çfarë të bëjmë tjetër, po ju detyrojmë që ta vrishni të gjithë, ta mbyshni të gjithë. Por unë pi paralajmëroj thotë që nëse bëhet diçka e tillë, keni më rapat vdekje. Dhe nuk ndodhi gjë, unë dola shnoshe mirë nga burgu, ne kemi biseduar gjatë, njihemi gjatë, dhe unë Jakupit e kisha thënë që ai është politikan i mirë, i mrekullueshëm, po se di në është koha e tij për politikën e sotme. Andaj ai din çfarë bën, është shumë esull për të punë, por megjithatë, sugjerimi im është që të merr frym, të peshoj siç din me peshu gjithmonë. Zotni Krasniqi, 3 nga bashkëpunëtorët tuaj të mirë, miq të mirë gjithashtu, folën për shumë çka, për guximin tënd, për qetësinë tënde, për prehtësinë tënde. Ju shumë herët keni rënë në burg për arsye politike, qysh në moshën 30 vjeçare. Na folni pak për këtë pjesë. Kanë qenë disa arsye që edhe komunikimit me shokët në burg, kam pas thënë që edhe vetë me vete, që nuk do të flasë për vete. Faktin se kur nuk kam menduar që unë për vete të flasë. Shumë ma letë kam të flasë për të tjerët, se sa për vete. Se... Nga thjeshtësia që e keni? Jo vetëm nga thjeshtësia, po më mirë është flasin të tjerët se njerët flet për vete. Shiko, unë vërtet shumicën, me ramen vërtet njifen me edhe në burg. Jo para burgut. Për shembull, me Hydajetin jam njohur më së mirë të në kohën kur ai ishte në legalitet. Në vitet 77, 78, 79, 80, do të kemi kaluar shumë bukur. Edhe pse koha ishte bukur e vështirë. Edhe fola për Hydajetin. Tani për Bajruçin ka qenë njeri që vërtet qenë burg në kohë shumë atë vështirë. Dhe të kohën e luftës nuk ka qenë gjëmë ma vështirë për këta njerëz, edhe për Najitin, edhe për shumë të tjerë që kanë qenë burg në kohën kur ne ishëm luftë. Dhe të burgu i këtyre është ma shumë se burg. Kurse ndoshta joni kur ishëm ne ishte vërtet burg, jo i letë, se burgu kurse është i letë, dhe gjithashtë është për të ndryll kërkesa dhe idealet e njerëzve. Burgu është kjo për të ndryll idealet e njerëzve. Ndërsa të kjo vetëm e ka rritur dhe forcuar atë ndjenjë. Realisht burgu tek ne nuk ka bërë që të hiqemi. Kështu që do të gjithë edhe Najiti edhe gjithë kanë qenë në burg. Por nuk jam dorë ka jeta politike as për ndonjë mosmarrëveshje që kam pas me Bajruçin, me Najitin, me Ramën apo me ndonjë tjetër. Do të thotë janë disa të tjerë që vërtet kam konsideruar që nuk e kanë menaxhuar mirë politikën. Dhe kjo na ka ndarë dhe këtu pastaj jemi ndarë dhe me të tjerët. Nuk mendoj që më shumë na ka ndarë politika, por secili e ka parë e ka gjetë veten në një moment caktuar, një anë të caktuar. As për ta s'ka qenë lehtë dhe as për mua s'është lehtë.
Po, unë jam përpjek të qëndroj besnik edhe orientimit ideologjik. Këtë e thoni nga se ndoshta të tjerët nuk ju kanë qëndru besnik, apo? Po, shiko, janë interesat pastaj edhe personalet njerëzve. Dhe sigurisht që po një gjë e di që orientimi kombëtar, se përveç orientimit ideologjik, njerëzit kanë edhe orientimin kombëtar, unë nuk dyshoj në asë njërin nga këta shokë, se i kam të sprovuar, kështu që nuk dyshoj në atje. Po në momentet caktuara njerëzve kanë mujt edhe shokëve të me, mos t'ju pëlqen aja këmbgulësia ime për të rujt në orientimin ideologjik dhe për pas një shputje nga njerëzit. Dhe këtë nuk i kam bërë për asë njërin nga këta shokët që falen, se vërtet kemi qenë bashkëpunëtorë të mirë, kemi bashkëpunuar mirë. Bile unë muj me thanë që në ndonjë moment edhe Naiti edhe Roma sikur kanë qenë të larguar nga jeta politike në Partinë Demokratike, por unë kam qenë ai që i kam kthyer në Partinë Demokratike. Pse unë i kam por vlerat e tyre, unë e kam bit kontributën e tyre dhe nuk kam dash të shoj jashtë saj. Natyrisht edhe këta, sigurisht që nuk ka ardhur mirë që në një moment që caktuar ka marrë një vendim. Por, që di, jeta me ka mësuar që vendimet kur t'i marrë, sa do të vështira që t'janë ato, mos kthehem prapa. Duhet ta përmend edhe diçka që ndoshta nuk do t'ju pëlqej, por më duhet ta përmend. Ju para 5 viteve, në 2013, kur janë ndarë të hollat apo shpërblimet për ish të burgosurit politik, nuk i keni pranuar. Të jesh ish i burgosur nuk është e lehtë, është sakrificë dhe sa duket do ajo ka qenë ndoshta një farë mirënjohje. Pse ju keni vendosur ta refuzoni këtë? Unë në parë muj me thënë që kur në angazhimin që kam bërë për çmime, por nuk kam pranuar që të marrë në momentin caktuara për shkak edhe ndoshta jo dallime politike, por dallimeve edhe mos pajtimeve politike. Për shkak se kam konsideruar që disa veprime të ndonjë individi e kanë dëmtuar interesin nacional. Unë gjithë angazhimin tim politike kam për të avancuar interesin nacional. Dhe konsideraj që gjatë këtyre viteve të fundit ka pas gabime politike që kanë dëmtuar interesin nacional. Dhe ndoshta nuk është lehtë disa gjëra të riparohen. Por dhe kam dashur të them që unë në angazhimin tim politik e kam bërë për interesin e njerëzve, për të qenë në shërbim të njerëzve, për të qenë në shërbim të atëut, në shërbim të lirisë dhe në shërbim të progresit. Nuk është lehtë. Dhe këto mjete me sa e di janë ndarë për studentët, për shkollimin e studentëve. Unë realisht kam menduar që nuk duhet të se është shumë vështirë ta shpërblesh punën e burgut. Se është shumë e rëndë. Burgu është shumë e rëndë për njerëzit. Dhe kam pas menduar që më mirë është krijohet një fond. Një fond për të qenë në shërbim të arsimit njerëzve. Mirë, por nuk keni gatishmëri e njerëzve. Dhe bile shumë kush nuk më ka kuptuar drejt se
duke menduar që unë kam krejt mirë dhe s'kam nevojë dhe dikush ka nevojë. Kjo ka qenë ndoshta një farë lloj proteste jotja. Kjo ka qenë një si thëmë, ndoshta një tërheqje që vërtet njerëzit ndoshta kanë nevoja. Por kam qenë i bindur që sakrificën për Kosovën se keni bërë me kusht. Sakrifica që është bërë e njerëzve në burg është shumë vështirë të kthehet në para. Shumë vështirë të kthehet në para. Edhe parat janë Kosova në asnjë formë nuk i kishte mundësi për të shpërbly mundin e njerëzve që kishin kaluar në burg. Burgu, po thamë përsëri, është një jetë bukur e rëndë, jo e lehtë, por megjithatë njerëzit, shumicën e njerëzve nuk i ka thyer, do të thotë. Jo që e kanë vazhduar njerëzit, por ndoshta edhe e kanë thelluar. Por i kam disa mendime dhe qëndrime që funit unë e di që as burgun e as luftën është shumë vështirë me e shpagu. Megjithatë me e shpërbly. Po nevojat e njerëzve janë të tilla që do t'i kuptojmë drejt. Unë përpiqem t'i kuptoj drejt. Më intereson të di dhjetorin, natën e vitit të ri, të cilën e keni kaluar së bashku me familjen Jashari. Cili ka qenë viti? Po, viti... 97? Mbarimi i vitit 91. 91. Dhe fillimi i vitit 92. Kjo ka qenë një vit i ri, se me 30 vjetor të ati viti, realisht Adem Jashari, me formacionin e tij, pasi armiku kishte shkuar që t'i arrestante, ata e kishin vendosur që nuk do të pranonin të binin të gjallë. Dhe ata e kundërshtuan me luftë, me armë, dhe ndoshta ajo ka qenë ajo kthesa e madhe kur shqiptarët kishin vendosur që mos të binin në duart të policisë, por ta vazhdonin luftën. Komandanti, që me të drejtë ne kemi qumë ma vonë komandant legjendar i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, për faktin se Adem Jashari ka qenë pa dyshim themeluesi i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, dhe me rënien pastaj në 5, 6, 7 mars në vitit 98, konsideroj që ma shumë me rënien heroike Adem Jashari, familja e tij dhe lagja e Jashari ka qenë një nga masivizuesit dhe mobilizuesit më të mëdhej të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Pa dyshim që armiku në sulmin që ka bërë me 28 shkurt në Dikoshan dhe në Qires, me vrasjet e shumë njerëzve, 2 familjeve që të Dikoshanit dhe të Qiresit, ka menduar që e sidomos pastaj me vazhdimin me 5, 6 dhe 7 mars, ka menduar që duke i friksuar shqiptarët, do të ndalin luftën. Do të ndalin masovizimin e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Por këto dy ngjarje, e sidomos ngjarja e në Prekaz, sidomos sakrifica e familjes Jashari, e ka ngrit moralin dhe vendosmërinë e njerëzve e gjithë kombit, jo vetëm në Kosovë.
edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, për të bashkuar luftës. Dhe unë e kam thënë disa herë që Adem Jashari sikur dhe asgjë tjetër mos kishte bërë në jetën e tij, që në fakt ai ka bërë shumë, por vetëm qëndresa e një familje. Që është e Qoftë rrallë, dhe është një edhe në lagje, botë. 3 ditë me, jo të me policinë, por edhe me ushtrin, është një fenomen i veçantë, është një rast i veçantë. Dhe aty muj me thënë që është temeli më i madh i ushtrisë shqiptare të Kosovës, i mobilizimit të kombit, që pastaj sot ne jetë jemi të lirë. Do të thotë Adem Jashari me rënien e tij, familjen së tij, por edhe të shumë Jasharëve tjerë të Lalës Jashari, kanë bërë që bëhet ajo ndarje e madhe në mes me armikun dhe ajo ndarje e madhe, ajo kthesë e madhe na jep lirin pas një viti. E pak ma shumë, por unë konsideroj dhe sigurisht historia do të tregon që epopeja e asaj familje, e asaj lufte, ka qenë mobilizuesi kryesor për ushtrisë shqiptare dhe për liri. Lavdi sakrificës dhe rënjës së tyre. Vërtet lavdi dhe lavdi e përjetshme dhe përjetësia nuk fitohet pa sakrificë. Mirënjohës përjetësisht. Zoti Krasniqi, do të vazhdojmë edhe me një insert tjetër. Për herë të parë me takun Ramuje me Basin Jakup me Krasniqin. Pas Ramujes, delegacioni i Kosovës u kthyen në Kosovë dhe pas 2 javësh sërish u rikthyen në Paris. Dhe di që pas Parisit, pasaj Krasniqi nuk u kthyen në Kosovë, vazhdoi qëndrimin me detyra të reja në Tiranë dhe nga ai moment kemi pas bashkëpunim intensiv. Dhe pasaj jemi kthyer në Kosovë në kuadër të Partisë Demokratike të Kosovës, së bashku themelues. Pastaj në qeverinë e parë të pas luftës me kryeministrin Berme Xhepin, zoti Krasniqi ka qenë ministri i shërbimeve publike, dhe unë kam qenë këshilltari i parë i tij. Edhe shefi i stafit, si quhej në atë kohë, shefi i kabinetit të ministrit dhe këshilltari politik i lartë politik i ministrit. Dhe që nga e komo nuk kemi ndarë, pastaj kam qenë këshilltar në bashkëpunëtor i ngushtë me Basin Jakup edhe në parti, po edhe në qeveri dhe në kuvend, kur ai ishte kryetari i kuvendit dhe ushtrues detyre i presidentit, kam qenë gjithashtu këshilltar. Pastaj me themelimin e nismës, siç e dini në 2014, sërish së bashku dhe deri në këtë moment asnjëherë nuk kemi nda, kemi pas pak a shumë bindje të përbashkëta, ka qenë i pa kompromis, ka luftuar vazhdimisht për bindjet e tij brenda partisë. Ka qenë ndër njerëzit e pakta apo të rrallë që me zë brenda organeve të partisë, nga njerë dhe jashtë saj, jashtë tyre, ka ngritë zërin kundër përpjekjeve deviante të kryetarit atëhershëm, për të Krasniqi thaqë që të fut dorën e fortë në partisë, që të zëvendësoj demokracinë në autokraci, dhe zoti Krasniqi vazhdimisht ka ngritë zërin kundër kësaj, kundër këtyre dukurive, në kësaj tendencë të tij, por fatkeqësisht pa sukses, sepse zoti thaqë ndoq rrugën e tij, vendosi atë autokracinë siç e kishte ndrruar si duket ai për kohë të gjatë, dhe ne, Krasniqi, Lima dhe disa të tjerë u detyruam pastaj që të kërkojmë hapësirë tjetër të veprimit politik, duke themeluar atëherë nismën për Kosovën, sot nismën socialdemokrate. Nuk pajtohej me diçka, por dëshironte të na thotë se nuk jeni kërkath, thoshte, nuk marrohen petullat me ujë. Basin Jakup i dëshiroi shëndet dhe jetë të gjatë
Edhe mbi gjitha edhe shumë vite aktivitet përbashkët, veprimtarit përbashkët. Kontakti i parë kështu personal e fizik me pasin Jakup është kur e kemi marrë krykën e Lapushnikut, në betejën e Lapushnikut. Është njeri i parë nga me rroba civile në atë kohë, i cili ka ardhur në vijën e frontit pas betejës së Lapushnikut. Dhe nga aty ka filluar veprimtaria ushtarake e politike, gjitha e deri tani me pasin Jakup, dhe më kujtohet që kur ne themi në gruri Gradinës, pas betejës, pas gjithë asaj që ndodhi, edhe jemi ulë, kemi bashkëbisedu për peshën asaj që ndodhi atë ditë, edhe për hapa që duhet mi ndjek organizative nga kjo, sepse nga i moment, Biljaj, më kujtohet, ka pasan nga qatë më kur Kosova s'ka më ka ndryshe as vetë u që këja, në atë pjesë Kosovës, më pasim sepse dhe në atë kohë ne kemi vepruar ende të maskuar, msheft, me veprime guerile, ndërsa nga ajo ditë e betejës së Lapushnikut praktikisht ne kemi bërë vijë frontale me ushtrinë dhe policinë serbe. Më vonë është emëruar edhe zyrtarisht nga shtabi i përgjithshëm si zëdhënësi i UÇK-s, ka qëndruar në bazën ku kam ne tonë. Nga aty ka bërë deklaratën e parë publike. Bile në deklarimin e parë publik kam qenë unë pjesëmarrës ose prezent në deklarimin e parë në emër të ushtrisë të Kosovës, një njeri me emër me mbiemër. Ajo është ndash me të ri, ndash me të vjetër, është jashtëzakonisht shumë lehtë kapën tema, shumë lehtë kapën biseda. Unë si shek djemt e ri, qoftë në luftë, qoftë mas luftën në politikë, është domethënë jashtëzakonisht i këndshëm. Kur kemi dashur me aktivizu, me mobilizu djemt e ri, kemi thonë kështu në pasin Jakup. Po nënën tjetër na ka lodh, kur jemi lodhë shkaku i disë kemi mujt me unale dhe ne të pa qaj. Ajo është i palidhshme me shumë kondicion në punën që e merr. Pasin Jakup e ka një batut, po nuk më e qede në fund. Ja kemi pas bërtin kër lufte, e aje dhe për çka po flas. Kur nuk i kanë pëlqyer llafet muhabetet tona, ose kur ne si matri, ne jemi kom matri. Edhe zakonisht kur kemi pas situata të tilla kur ka dashur me na dhënë evrejtë ose në gjë tjetër veç ka thonë mos bëni gare. Mos bëni gare, pa e din për çka po flas, e na e dim, aja mos bëhen gare, çka do kanë kuptuar me këtë fjalë Pasin Jakup. Unë mendoj që fëmia Pasin Jakup duhet më li krenar për prindin, për bashkëshortin, ne besoj që e di sigurt që ndihen, si familje, ne ndihemi krenar si miq të shokëve të tij. Asnjëherë, e po them, asnjëherë kur në asnjë vendim politik e ushtarak nuk është bllokuar kur apo pyetje vetë Jakup Krasniqi. Gjithmonë veten e ka tejkalu për të ecur procesi çështjet do shumë Kosova të ketë sa më shumë njerëz me mendje të tilla, personalitet të tilla, unë kam pas në nderin që kam pas fatin, edhe kam fatin sot që kam qenë dhe jam bashkëpunëtori i tij. Për mua ai ka qenë edhe si prind, edhe si këshilltar, edhe si drejtues dhe kështu do të mbetet deri në fund. Sfida, beteja, sakrificë e durim. Kështu ju përshkruajnë shumë prej bashkëpunëtorëve, zoti Krasniqi. Këto e thanë edhe zoti Limaj, edhe zoti Sherifi. Po, jeta politike ka edhe të mirat e veta, ka edhe vështirësitë e veta, dhe vërtet edhe me Bilalin, që ka qenë dhe ishë burgosur politik, por edhe me Fatmirin, edhe me shumë të tjerë, kemi kaluar goxha vështirësi. Por konsideroj që secili në formën e vet, secili në mënyrën e vet e ka kontributin e tij. Është një vërtet që me Bilalin jam njoftë ndoshta ma drejt për drejt në konferencën e Rambujës, edhe pas saj, dhe vërtet gjatë gjithë këtyre viteve
kem pas një bashkëpunim të mirë, të ngratë, dhe gjithëherë edhe duke pas pajtime dhe mos pajtime, se në jetën politik njerëzit nuk kanë veç një pajtueshmëri, ka dhe mos pajtime. Njëjtat mendime. Ka, po, ajo çka është kryesorja, është që në shtyllat kryesore kemi qëndruar bashk, jemi bashk dhe do të jemi bashk, edhe me ata që sot nuk mund të mos jemi bashk. Se kur nuk i kam parë politiken jashtë interesit kombëtar. Do thotë, gjithë politiken e kam parë si diçka që ka një interes, dhe një interes madhor. Bile unë shpesher njerëzve në politikë kam thënë që edhe në Partinë Demokratike, edhe sado dhe gjithëherë ju thamë, për mu, interesi parë është interesi i vendit, interesi i kombit. Interesi i dytë është interesi partijak. Edhe pastaj, pas interesit partijak vjen interesi i individit. Edhe kështu kam kërkuar gjithën nga njerëzit, që ta bëjmë një renditje. Jemi në organizimin politik për interes të kombit. Aty ku nuk është interesi kombit, nuk është interesi e në politik. E në pajtuar gjithë për këta? Apo... Unë konsideroj që të gjithë e kanë paket, natyrisht nga njëherë në momentet caktuara, unë e kuptoj ndoshta edhe mosha edhe shumë çka tjetër, dikush mund ta qetë pak edhe interesin e vetë më përpara se sa. Por veprimtarët politik kanë për obligim që interesin kombëtar, interesin politik dhe partijak dhe interesin individit. Se nuk është lehtë të ndosh. Po në politik, ai që don të rrije gjatë në politik, duhet të banë këtë renditje, është e domosdoshme. Unë jam përpjek që të ruaj këtë renditje, por sot në politik, unë jam më tepër si këshilltar. Do të thotë, nuk kam ndonjë interes personal, i kam kryer gjitha, muj me thënë që gjitha karrieret politike, gjitha institucionet i kam... Keni qenë në opozitë? Kam qenë deputet, kryetar kuvendi, kam qenë minister, kam qenë kryetari kuvendit, për 2 mandate, kam qenë për 6 muaj ushtrues dhe i detyrës së presidentit Kosovës. Të thotë, personalisht, unë i kam pas funksionet sa për vete i kam mush. Por kjo nuk do të thotë që nuk duhet jeni më? Ajo që unë do të dëshiroja që njerëzit politiken ta shohin në shërbim vendit, në shërbim publikut. Se në fundit, politika është për të shërbyer publikut. Dhe nëse i shërben mirë publikut, njeriu mbetet gjatë politikë. Jo në gjatë politikë, po mbetet gjatë kujtesën politike të vendit vetë, të kombit vetë. Dhe unë ndoshta e kam pas fatin që një bashkëpunëtor të mirë kam pas shumë bilove. Dhe jo gjithëherë jemi pajtuar, por jemi bashkë. Dhe e shpeshherë të them njëra, nuk marrohen petlat me ujë. Për me duhet shikoni, duhet ketë baza ajo që e thuhet, duhet ta ketë qëndrueshmërinë ajo që me të cilën thuhet. Në jetën me Fatmiri e tha sakt kur jemi njohur. Do të thotë lufta na ka njohur. Luft ka dhe pajtime ka dhe mos pajtime. Na njerëzim, ha? Po, shpeshar njerëzim dhe mos vënë e gare, ha? Do thotë, po,
ajo të regon që kemi pas atë komunikimin, bashkëpunimin edhe qëndrimin. Edhe unë mendoj që kjo na ka ndihmuar shumë. Zoti Krasniqi, ju e keni shkruajtur edhe betimin e UÇK-s. A është përmbajtur kjo? Në luftë është përmbajtur. Pas luftës ju? Pastaj pas luftë e ka vështirësitë Ka e ndryshuar veta. gjana. Ka vështirësitë e veta, po vërtet ndoshta edhe përgatitja, edhe intelektuale, edhe mosha, edhe vështirësitë që kisha kaluar, kam qenë nga do thotë shumicën e deklarata politike të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Unë kam qenë autori i tyre, por pa ushtrisën shqiptare të Kosovës unë s'do të thoja, s'do të baja gjë. Do të thotë jam përpjekur që qëllimit për çka ishte bërë lufta të jap një orientim politik të drejtë dhe të qëndrueshëm. Tash të tjerët do ta thojnë atë se është. Disa gjëra i kam thënë edhe në librin Kthesa e Madhe. Jam përpjekur që kam qëndrim korrekt me njerëzit, edhe atëherë kur ke mujt dhe jemi në parti të ndryshme politike, edhe sot unë gjithherë edhe në Ramboje, se që tha Hyda, unë jam përpjekur që edhe pse ishëm të orientimeve ndryshme edhe politikës luftës edhe jo të luftës, por të rujat frymen e interesit nacional. Në këtë rrafsh jam përpjekur të qëndroj besnik asaj për çka fillimisht ishëm organizuar. Jam organizuar dikon nga vitet 7, 3, 4, apo 5, ato dikun 3, 4, mendoj. Jam do të është një kohë bukur e gjatë, por organizimi politik është bërë për vendin, është bërë për kombin. Dhe jam përpjekur që kësaj fryme fillestare të organizimit politik të qëndroj në të gjitha fazat. Edhe fazat e luftës, edhe në fazat e pas luftës. Zoti Krasniqi, do të rikthehemi me kënaqësi për të vazhduar bisedën pas një hapësire publicitare. Rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën e kësaj radhe. Zoti Krasniqi, do të bisedojmë pak edhe për jetën tuaj familjare. Do ta ndjekim bashkë insertin e parë për të vazhduar e biseduar më tutje. Për herë të parë e kam parë në fotografi në gazetën Rilindja në vitin 1981, ku ai së bashku me disa shokët e tij dënohej me 15 vite burgim. Në atë kohën isha studente dhe isha në dhomë me një cimere që ka qenë ish nxënëse e Jakupit, dhe ajo në atë moment merr fotografit e Jakupit, merr albumin dhe tregon se ka pas kujdestar Jakupin, edhe ajo seriozisht më thot, me propozon që unë të martohem me Jakupin, ndërsa unë e kthej në shaka, tham se janë 15 vite në pyetje, është dënuar me 15 vite, mirë po vërtet ajo propozimi asaj shoqes u bë realitet. Pas lirimit nga burgu Jakupi, se bashku me disa shokët e tij dhe shoqet mia, bëjnë një propozim dhe takohemi si bashku, njoftohemi dhe për një kohë shumë të shkurtër fejohemi edhe martohemi. Përdasmën nuk është që është bërë shumë tradicionale, ka qenë edhe pak e përzirë edhe me modernën, ka qenë ndoshta hera e parë në ato treva tona që dondri me ardhë me marrë nusën. Për mu ishte befasi kjo se këto nuk më ka thonë Jakupi që ka me ardhë me marrë. Jemi taku për herë të parë, masi ka dalë prej burgut, një shoqe jamja ka qenë e fejuar me një ishte burgosur, edhe kemi ardhë bashkë me ato në Prishtinë, me u taku ajo shoqja me të fejumin e vetë, edhe e ka thirrë në telefon, e tha, po vjen dalim të takujem, ka marrë në qytet me Sevdije, tha, o shumë mirë se edhe Jakupi ishte liru prej burgut, e po shkojmë për shohim Jakupin, do të po shkojmë bashkë. Jo, thash, Jakupi unë e kam prit, vërtet e kam prit,
Mirë, po tash duhet të rrjedhë iniciativa prej atina, se tash në qofë sa jo është i interesum për mu, le të vjen ajte une. Rasti veçantë unë e llogarisë dalja si zëdhënëse e ushtrisë shërimtare të Kosovës, dalja publike, si dhe e momenti i shpalljes së pavarësisë. Me thënë të drejtën, në fillimet e martesës, edhe pse edhe atëherë ka qenë i angazhuar në politikë edhe legale edhe ilegale, ka bo përpjekje me më ndihmu, bukur shpesh. Unë si u martu me ta 7 zonë dhe s'po ku perdës më kalon me ngjit asnjëherë. Kam edhe një rast kur një shoqe e ti e burgosur, po ashtu vjen e gjen edhe me fshinj s'tu fshinj, thot nuk kisha besu asnjëherë. Është shumë tip serioz, është shumë edhe ndajherë edhe me fëmijë kur flasim edhe e kem pak më vështirë me shtime kesh ato. Faleminderit Jakup për jetën që e kemi kaluar së bashku. Faleminderit për gjithçka që ke bërë për mua dhe për fëmijë. Zonja Sevdije, na tregoj si e një njohur, po ju na tregoni tash si i thyet tabutë dhe shkut krysh për ta marrë nusën. Edhe këto ndoshta shokët e burgut e kanë meritën e tyre. Ata kanë qenë iniciatorë. Në mënyrë veçantë hydajete, me të drejtën. Shumë kujtohet kjo mirë. Asa pe ndryshojmë pak, po e them traditën, tha dhe të vishë dhe ti me neve. Thash po vibra. Do të ishte pak një thyrje e traditës, por pa ta shkuar. Tani shpesherë... Si u pritën mist? Mirë në kanë prit, realisht mirë në kanë prit, po unë thoja që nuk besova që po vjen, se vdis më bënë dhe që po da erdhe me të morë. Po, e vonove pak si shumë, kështu që shkove për ta marrë. Ju bashkë i keni 4 fëmijë, 3 vajza dhe 1 djalë, është qëndresja, çlirimtarja? Gresa dhe Altini dhe çlirimtarja më vogël, fëmiju më i vogël, katër. Do thotë 3 vajza dhe 1 djalë. 1 djalë. Kur jemi te vajza, do ta shohim bashkë edhe insertin tjetër. Do të shohim. Nuk e besoj që kam e taku ndonjëherë në një person më shumë më perfekt se sa ti. Njëri njerëzisht shumë i thjeshtë, i dashur, i qetë, zemërgjër, bujar, i ditur dhe të vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Edhe besoj që ti këta e tashmë din. Dua ta dish që nuk ka ditë të jetës time që nuk ndihem krenare për faktin që unë vajzë jotja. Edhe pasuria më e madhe që unë kam mujt me pas në njërë është fakti që jetë ti, babi im. Dua ta dish që ëndri imi jetësore është që një ditë të arrit të bëj krenar dhe shpresoj që ajo ditë të nisë shumë shpejt. Të dua shumë, të uroj sukses, jetë gjatë, e të lumtur pra neve. Shpresoj që të shihemi së shpejti dhe më mungon tepër, po të dua më shumë. Të pas parasysh që jam fëmija i parë, edhe babi fëmijën e parë ka pas në moshën 40 vjeçare, më ka lastu kogja shumë, edhe prej fëmijëve muj me thonë që jam pak ma e haleta, po me babin, për kundër faktit që e kemi një diferencë shumë të madhe në moshë, e kena një miqësi jashtëzakonisht shumë të mirë. Babi është shumë i kuptueshëm, se babi është shumë feminist, edhe mundohet shumë, ne se na jemi 3 vajza dhe 1 djalë, edhe babi mundohet shumë që neve vajzave me na shtiadin me punu ma shumë, me dash ma shumë punën, mësimin, se do të bënë në të pavarë. Na e di, kom qenë klasë 11, edhe të ma bënë ta fatin tëndë, kënda që ti e zedh, ku me ditë kush me qenë ai person, unë jo nuk kam me të thonë, po t'i bënë e pavarën, me pas jetën tonë, punën tonë, që mos me metë në dorë të kërkujna heqë. Këshill tjetër prej babit, po e ka dhe këto zakon najherë kur dalim mbrëmje, asgjë e mirë mas orës 10 nuk vjen. Do me thonë edhe pse nuk na nolin, po me gjithat adrin këtu këshillat, pak para se me dalë të dira e shtëpis, i kanë. Edhe ka edhe një bën që ka të lënë ndërgjegja me bu. Kështu që ti kur del, duhesh me menu shumë.
Babi neve na ka mungu jashtëzakonisht shumë, sidomos gjatë luftës. Në thënë drejtën, përveç meje, fëmijët e tjerë edhe kanë pas harru edhe fytyrën e babit që shdoket, se gjatë luftës babi na ka mungu shumë. Mbas luftës ka qenë jashtëzakonisht i angazhuar në parti edhe në shtendërtimin e Kosovës. Na ka mungu shumë se ka punu orë gjata në parti, pasaj udhëtimet shpeshta jashtë vendit. Edhe pse u mundu që ato ditë e veçanta që na i kemi, ditëlindjet ose na i ceremoni diplomimit ose diçka, u mundu jashtëzakonisht me qenë prezent. Nuk ka diçka ditë të mëdhaja që me thonë kanë qenë të rëndësishme për neve, babi ka qenë prezent gjithë. Po thëmë, për gjatë kohës sa na kem qenë duke u rritur, po na ka mungu shumë. Që pleqit pas një kur këthejnë? Me gëzim shumë të madh, se thash një fëmija im, por me babin jam tepër e lidh, shumë e kam një lidhje tepër veçantë, ka njëherë dhe mami na nguc. Po kur ka ardhur babi, mu ka duk që ka ardhur këtë bota, mu ka bu këtë bota e jemja. Të njëherë ja ku bo një koment diçka në Facebook, kon 500 euro, ku t'ja bën tek, më t'ja 500 euro dhe që ja ku bo tek edhe e kom fshi, peshot nesër, më në gjas, po më thirë njerëzit që ke bo, anë këni peshot lojmen, e bia e fut në bërë Jakup Krasniqin, u thash që ku bo, nuk e disha, se më veç mësova edhe tepër, më sahem të këtë dikush kanë qitë në portale tepër risha me tut, që kam kanë qitë. Edhe peshot, që kom komentu, ja ku bo tek babit për 500 euro. Shpresoj që një ditë kemi me të bëjë krenar, edhe në aty që sa ti na ke bëjë neve krenar, edhe na ke jep atë mundësinë që me ecë kudo me kokën lartë edhe me një krenari shumë të madhe që na e kemi prend Jakup Krasniqin. Të dua shumë edhe rrofsh gjatë. Të dua. Gresa. Qka po i thu Gresës? Gresës i kam thonë me. Po duhet të thamë, këtë jeta politike pak të largon, do thot edhe nga familja. Unë sot shpeshherë, kur mendoj për prindët, vje keq që ju kum shkaktuar goxha shumë probleme. Tani, edhe fëmijëve, edhe bashkëshortës së dijes, realisht angazhimet politike, udhëtimet bukur të shpeshta, sidomos në kohën qoftë ministër, qoftë deputet, qoftë sekretari i kuvendit, ka munguar shpesh. Edhe politika pak të merr shumë kohë dhe të lën pak kohë për familje. Nuk është se ka orar. Po, që është do të pa orar dhe sikur të nuk t'jesh sa duhesh i kujdesshëm. Prandaj fëmijëve të menë nuk jo preferoj politikën. Tash në marrë me politikë në të kushte të vështira dhe thona të veçanta. Sigurisht njerëz gjithë do të ketë njerëz që do të merren me politikë. Se politika është shërbim publikut, shërbim të qytetarit. Popullit. Po, t'len pa u marrë sa duhet me familjen dhe obligimet familjare. Obligimet familjare, se njëri vërtet ka obligime familjare. Dhe ndoshta kjo është ajo koha që pa mjaftueshme për të marrë me familjen. Po jam përpjek. Kemi këtu një fotografi shumë të bukur. Jam përpjekur që jam, do thot, atër ku jam tamam, do thot, në familje, por megjithatë politika të shput dhe nuk të lën kohët mjaftueshme për të marrë me njerëzit, jo vetëm me familjen. Po me njerëz të politika të lën pa u marrë sa duhet edhe me ta fëmijë tjerë, me vllazër, me motra, me miq, me dashamirë, do të lën pak kohë. Kështu që e di që i ka munguar prindve, i ka munguar vllazërve, i ka munguar shoqës, bashkëshortës, fëmijëve dhe
Unë dhe ashtu e kam fëmijë pak me honese, jam martuar në moshën 20 vjeçare. Do thotë, megjithatë, po them politika. Po dukeni për mrekulli, kështu që një familje e mrekullueshme. Po piqem. Atëherë, pjesë të emisionit, zotni Krasniqi, e kemi edhe këtë ark, të cilën po e shohim. Unë do të lutem që ta hapësh. Po. Çfarë ka në atë foto? Këto janë prindët e mi, baba dhe nana. Kur e keni parë për herë të fundit të fotografi? Po, këtë fotografi... A i shfletoni shpesh albumet? E shfletoj bukur shpesh, sidomos prindët edhe para pak koha i kam përkujtuar, edhe do thotë se baba ka vdek me 4 maj të vitit 99, do të kohën kur unë isha në Shqipëri, nuk isha në Kosovë, dhe ishte luftë në fakt. Dhe natyrisht ka pasar bukur rënd ajo kurse nana ka jetuar edhe pak më vonë, në 17-18 maj të vitit 2005. Në këtë kohë isha deputet i opozitës, partia ishte në opozitë. Dhe kam përkujtuar këto ditë. Në maj e pas kam që të dy përjetoj. Ju mungojnë absolutisht. Po, natyrisht, është gjonë edhe në mohële natyrshme, por përkujtimi është njerëzor. është diçka njerëzore. Faleminderit shumë për këtë. Lutem, me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Atëherë, tani kemi edhe diçka tjetër. E kemi një befasi, kemi të ftuar dikë, cilin ftoj regjin, ta ftojmë në studio. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Të ftoj të dalësh në këtë pjesën tjetër, të lutem. Zotni Krasniqi, a do ta luajmë së bashku një lojë shahu? Një shahu, luajmë nga njëherë në fshat. Edhe pse këgjarod, në fshat kam lujtë më shumë të kam lujtë në burgë, tash ka njëherë luj me Zamirin edhe në fshat. Pra ndaj ju kemi ftu Zamirin për ta luajmë së bashku një lojë shahu. Po frigohen, po mund. Po mund. Atëherë, le të rjedhë natyrshëm, të shohim. A keni ndonjë histori, Zamir, të cilën të kujtohet? Me heret kur filloja të luaja shah me Basen Jakup, zakonisht tentoja të ndroja figurat dhe të përfundoja luaja më shpejt. Kështu që Basen Jakup po më këshillonte që mendsinë që je duke përmësuar që të luash vetëm për të fituar duhet ta shohësh si dobësi. Prandaj luaj për të mësuar dhe atëherë ndoshta do të fitosh. Ndoshta. Një këshill kjo e mirë gjithmonë. Cili fiton zakonisht? Zakonisht Basa Jakup. Kësaj herë tento ta mundësh ti. Po më duket do më mujt se e ke gjetë edhe në emocione, kështu që atëherë përderisa ju vazhdoni të luani, e unë po ju shikoj me kënaqësi. Zotni Krasniqi, të falenderoj shumë që gjetët kohë të vini për të na treguar shumë çka, gjëra ndoshta të cilat publiku nuk ka pasur mundësi t'i shoh e t'i dëgjoj. Faleminderit që na nderove. Faleminderit edhe për juve,
dhe ju dëshiroj suksese në punën tuaj. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi edhe për neve. Zamir, faleminderit. Unë ju uroj sukses në lojë. Shikues të dashur të emisionit ton, faleminderit që na ndoqët deri në javën tjetër. Mirëmbëjtje.